Jemi përsëri së bashku në pjesën e dytë të StatTrend dhe do fillojmë pikërisht aty ku u ndalëm. Një mundësi e shkëlqyer për studentët pas përfundimit të maturës, së cilës zgjedhin më pas pjesën e dyvjeçarit, është edhe pjesa e specializimit që mbetet ndër pikët kyçe për të përshtatur pastaj në tregun e punës. Dhe do vazhdojmë aty ku u ndalëm, profesor Gjë do të thotë, pra kanë mundësi që pikërisht të qëndrojnë po aty, të vazhdojnë atë pjesë, mund të themi, pra të pjesës më kryesore të specializimit të tregut të punës, ku janë të përshtatur edhe me praktikat bashkohore, të jenë po të qëndrojnë po në kolegjin tuaj apo jo. Në përgjithësi, studentët që mbarojnë bacheloren janë prirur të vazhdojnë në ciklin e dytë të studimeve, që është master profesional ose master shkencor. Të gjithë programet e studimit ekonomike ne i kemi të në vazhdimësi me master profesional ose me master shkencor. Ndërsa drejtësia tani i ka integruar edhe bacheloren, edhe masterin shkencor, sepse konsiderohet cikli dytë i studimeve, 5 vjeçare, siç është mjekësia, siç janë artet. Unë doja të shtoj një gjë, më fal profesor që ndërhyre, po që fakti që studentët tanë që mbarojnë bachelorin, vazhdojnë po të ne masterin, tregon që ata janë shumë të kënaqur me universitetin, me mësimdhënien, me kushte, me gjitha, për, sepse tregusi më i mirë ai është. Në rast se një student mbaron bachelorin dhe ikën, aplikon për master një universitet tjetër, atëherë ne e konsiderojmë si një notë, e themi, ose pikë negative. Për fat mirë, ose për shkak edhe të punës, të ajo që ka kolegji jep, studentët tanë kanë vazhduar edhe programin master, përveç studentëve, dhe ne kemi studentët cilët kanë mbaruar bachelorin dhe kanë vazhduar masterin në vënde të tjera, jo në Shqipëri. Unë do doja të specifikohesha pak të Shkodra. Shkodra është një qëndër e madhe ekonomiko, social, kulturore. Shkodra ka detin, liçenin, lumin, ambientet e shkëlqyra, zonat malore, dhe po mendonja që programet kolegjit universitar Qiriazi i përshtatin njerëz zakonisht shumë edhe kushteve, mundësive që ofron Shkodra. Hoteleri, turizmi, sepse Shkodra ka investime të jashtëzakonshme në këtë fushë, po ne dim Shkodra, dashuria e Shkodrës me sportet, dhe thjesht nuk është një degë që një program që po hapet vetëm për sportistët, por është edhe për mësuesit e edukimit fizik, është edhe për trajnuesit, të cilët persona të cilët kanë mundësi dhe kanë dëshirë të bëjnë bizneset e tyre duke hapur palestra të ndryshme ose duke bërë trajnime të ndryshme, kanë mundësi të realizojnë, të marrin një diplomë, të marrin arsimimin e nevojshëm për ta realizuar këtë. Pra, në këtë fush, Shkodra dhe Universiteti Qiriazi kanë një lidhje luajale dhe mundësi për të bashkëpunuar me njëra tjetër. Dhe në këtë fush, unë shof që maturantët Shkodran duhet të shofin me seriozitet Universitetin Qiriazi dhe programe studimore të saj. U mendoj që ta shtoj edhe çiktesit, nështë ta ja vlen për interesuarit. Ne kemi tre programe që i kemi vetëm ne si institucion e arsimit lartë. Hoteleri turizm 2 vjeçar, teknologji ushqimore dhe në bachelor managjimin hoteleri turizm. Qose programe tjera në managjim turizmi, ne i kemi tipike, sepse ne e dim gjithë që mungon shërbimi. Absolutisht specifika. Ne jemi vend që edhe për shumë vite tjera do kemi të zhvilluar turizmin, sepse jemi një vend që i ka natyra, i ka ja ka dhënë gjithë. Detin, malin, fushën, lumin. Pra, por problemi është që mungon në shumë njësi shërbimi, mungon shërbimi kualifikuar. Etika. Dhe nuk kemi patur programe studimit të specializuara tipikisht për këtë. Ne jemi të familiarizuar me shumë shkollat mesme profesionale të Shkodrës, sepse kanë ardhë, kanë vizitu, na kanë vizitu, domthonë që janë to shkollat profesionale që janë këtu, dhe i njohim shumë mirë, domthonë kërkesat
dhe dëshirat e studentëve maturantë që kanë që mbarojnë si vjet këtu në Shkodër. Pra, hoteleri turizëm 2 vjeçar. Pra ato që nuk kanë patur mundësi të kenë notën mesatare mbi 8, ato që kanë mbi 7, ato që kanë patur mundësi ta kenë mbi 7 kanë menaxhim hoteleri turizëm. Pra kemi cikël të mbyllur. Kemi edhe 2 vjeçarin, edhe bachelorin. Njëkohësisht kemi teknologjinë ushqimore që është unik. 2 vjeçar. S'po them teknologji informacioni e komunikim, sepse kanë edhe universitetet okay. Tjera. Kemi për herë të parë, është një fakultet edukimi, shkencës sociale dhe sporti, privat, dhe për herë të parë, fusim programin e studimit edukim fizik dhe sporte. Këte po e them, po e theksoj edhe një herë për arsye, edhe të kërkesave që kemi patur nga... Po se është e kërkuar, edhe kemi është patur kërkuar. Nga Shkodra për arsye edhe të hobit që kanë sportin. Dhe duke kaluar ato kriteret fizike, kriteri i notës mesatare suprimohet dhe fitohet gjatë rrugës. Kështu që duke u nisur nga këto programe specifike që ne kemi, pra nuk kemi inflacion programesh, por kemi programe cilësore. Dhe staf cilësor në një infrastrukturë shumë cilësore. Në infrastrukturë shumë cilësore, në një universitet i cili feston 15 vjetorin dhe 100 vjetorin e një tradite ku lidhet 100 vjetori me 15 vjetorin e institucionit të arsimit lartë. Dhe kjo është arsyeja që edhe ne zgjodhëm kemi këtu dhe ju falenderojmë që na krijuat mundësi që ne të vimë dhe të komunikojmë me maturantët e interesuar, sepse jemi i përkasim këti krahu. Pra edhe vetë pozicioni geografik që ka universiteti është i kësaj ane, i kësaj linje. Pra është në brenda në Kodër Kamz, brenda kampusit të Universitetit Bujqësor, është Godina, është një infrastrukturë universitare, është një kampus universitar. Dhe që mbizit... Nuk është një Godin, po themi, në një lagje ose në një palat, por është një Godin që është janë futë themelet për shkollë në 1922, nga ikonat arsimit kombëtar shqiptar, të rilindjes kombëtare. Dhe ne jemi të bekuar që kemi këtë trashëgimi, të cilën të synojmë me një staf akademik cilësor të çojmë më përpara. Sepse Universiteti Qiriazi ka krijuar tashmë një emër stabil, standard dhe të mirë në tregun universitar. Nuk besoj që keni dëgjuar dikun, diçka, jo të mirë për Universitetin Qiriazi, përveç të mira qoftë në aspektin e mësimdhënjes, por qoftë edhe në opinionet e vetë studentëve. Dhe studentët tanë kanë shkuar direkte në tregun e punës, qoftë brendshëm, qoftë tregun ndërkombëtar të punës. Madje edhe vetë universiteti, Godina është vendosur në një ambient shumë të bukur, duke si një ambient turistik, shumë i gjelbruar, me ajër shumë të pastër, pa zhurma, dhe më thënë, që i plotëson të gjitha kushtet për të pasur një jetë të shëndetshme dhe të mirë. Dhe në këta aspekt, unë do të thoshja që studentët e rinj do të shohin një përvoj, do ballafaqohen me një përvoj shumë pozitive, sepse ka qenë një standard që profesor Gjoka ka insistuar të futet përsa i përket personelit mësimdhënës, që marrëdhëniet pedagog, student, të mos jenë marrëdhënie të shkëputur, marrëdhënie ose qëndrimet pedagogëve ex-katedra, po të jenë marrëdhënie të ngrohta, marrëdhënie ndihmuese, marrëdhënie të cilat shkojnë përtej thjesht orëve të leksionit dhe të seminarve, të jetë një marrëdhënie që pedagogu të jetoj me shqetësimet e studentëve. Edhe një diçka që unë e kuptoj që maturantët janë të interesuar edhe për tarifat, edhe për... Po, të në të drejtën, do të theksojmë një situatë që jemi... Shumë e rëndësishme. Universiteti, unë ju them maturantëve të interesuar që të vinë të vizitojnë fizikisht universitetin ata që s'kanë pas mundësi që ta vizitojnë, që kojnë ambjentet, infrastrukturën, laboratorët, kabinetet, të takojnë stafin akademik të arshëm, njëkosisht në pamundësi të hynë të vizitojnë faqet pa webin zyrtar e
e universitetit dhe unë garantoj një diçka tillë që ne kemi një avantaj krahasues edhe përsa i përket tarifave, por edhe përsa i përket sistemit të stimulimit me bursa për ato maturantë që kanë arritë rezultatet larta në shkollën e mesme. Pra, ato që janë me mesatare mbi 9.5, ne u japim bursë plot, ato që janë 9 dhe 9.5, ne u japim gjysmë burse, pra ato që janë 8.5 dhe 9, japim 25% të bursës, por njëkosisht edhe tarifat janë 20-30% më ullë se sa tregu i arsimit të lartë. Pra, desha toja këtë, sepse ne nuk e kemi biznes në vete universitetin që jazi. Është më shumë, si më thënë, knajsi dhe për të marrë një traditë dhe për të quar për para, për të ngrit një institucion cilësor në kuadrin edhe të bashkëpunime dhe të shumëta që ne kemi me universitetet tjera prendimore. Dhe në për kuadrë, të shtuar, po, fesh. Profesor, këtë shumë të drejtë, për dojë të shtoj e diçka. Duke basu parasysh më të rinë të cilët kanë diskutuar shpesh, në gjyët kryesore të cilët ata shprejnë është fushën, ma dje, po të shikosh, po të rikthesh puntatave, në fund të asaj diskutimi gjithë thotë, po jo kualifikim të zgjedhim jashtë vendit, jo pa qëllim të ndala, po të thonë të gjithë, veçë ndoshta mundësia që shpesh herë kërkojmë nesit të rinë, me shumë sakrificë ndoshta edhe nga ana prindërve, sepse nuk është absolutisht asgjë lehtë për të shkuar jashtë vendit, mund të kërkojmë pse jo mund të gjejmë edhe në vendin tonë. Po thoj, profesor, jo, do thonja në kuadrë kësaj që theksoj profesor Gjoka përsa i përket tarifave, do theksoj faktin që përgjithsisht në Shqipëri universitetet jo publike, por që në jargonin e përditshëm konsiderohen si biznese, si universitete private, cilësohen, përgjithsisht konsiderohen si biznese, pra krijohen për të si biznese fitimprurëse për ata që i krijojnë. Kjo nuk ndodh me Universitetin Qiriazi për faktin se profesor Gjoka është një biznesmen shumë i suksesshëm që ka filluar biznesin më njëherë mbas viteve 90 dhe investimi për ngritjen dhe mbajtjen e këtij biznesi nuk ka qenë një investim për të fituar, pasi fitimet e Universitetit Qiriazi ngelen po atje, pra fitimet që vijnë nga tarifat për studentët, pasi profesori, familje e tij kanë biznese shumë të suksesshme dhe ekzistenca e Universitetit Qiriazi si biznes fitimprurës për ta është e papërfillshme. Dhe pikërisht kjo bën atë që universiteti të mos konsiderohet ose të mos kërkoj tarifat të mëdha të larta për studentët, të mos vendosi kushtet të tilla financiare për të sjell fitime, po përkundrazi të jetë një institucion arsimor universitar i cili do jetë në shërbim të qytetarve dhe për faktin se vetë profesori ka qenë prej 27 vjetësh pedagog dhe është një pasion jetë dhe jo një biznes. Desha të theksoj atë që ju drejtuat edhe prinderve, edhe maturantve që mosunoni të shkoni vetëm jashtë, sepse ka universitete këtu që janë shumë cilësore dhe ne atë kemi bërë, pra i kemi sjedhë në kuadrin e marrëveshjeve dhe bashkëpunimeve, i kemi sjedhë universitetet rajonale aty, në përmjet mësimdhënjes. Pra kemi sjedhë profesorët më të mirë, për të mbuluar modulet veçanta të cilat janë ndjek me shumë interes. Pra, shkalla e formimit që marrin në një universitet, si që është Universiteti Qiriazi, me atë çfarë, si më thënë, marrin në universitete rajonale europiane, diferencat tani kanë ardhë duke u ngushtuar, por ato diferencat në kosto janë shumë të larta. Shumë të larta, dhe mos pritni të krijoni atë buxhet për të shkuar në universitete europiane e perëndimore, por shfrytëzoni ato mundësitë që keni, hajdeni në universitete publike ose private, në rastin konkret po flasim për universitetin tonë, e tha edhe profesor Neritani, edhe unë po e theksoj, sinqerisht nuk e kam parë asnjëherë si fitim Universitetin Qiriazi, por e kam parë si knajsi maksimale që më ka dhënë për si një punë që më duket një punë që di me bë më mirë se sa
punë tjera në kuadrin e eksperiencës që ne. Do të nisur edhe nga bizneset, ashtu siç përmendët edhe profesorit, të cilët i zotron ku shpeshherë mungesa e personelit profesionist, ku ka më mirë që ti trajnoj dhe ti punësoj vet, apo jo? Ti ishte zgjidhja më e mirë që kualifikimi dhe por përpara se ta mbyll, po të kam dëgjuar që në momentin që ke startuar dhe deri në këtë moment un kam një kërkesë për profesorin. Duke qenë se jam pjesë e medias, kam përfunduar gazetarinë dhe marketing, do të kisha edhe një kërkesë departamentin e medias, se jo. Ne para kohësh me urdhër të ministrisë kemi hapur një fakultet të ri, që është Fakulteti Edukimit, Shkencave Sociale dhe Sportit. Kemi startuar me programin Edukim Fizik dhe Sporte, por njëkohësisht i kemi të hapura gjitha hapësirat që ne në vazhdim të shikojmë edhe për këto programe studimi sociale që janë të kërkueshme, por edhe të fushës së edukimit, gazetarisë më radh, të cilat janë vërtet profesione si mund të vështira, sepse nuk është e lehtë të jesh gazetar, sepse du t'i marrësh mendimet tjetërit, t'ja nxjerrësh mendimet tjetërit dhe ta çosh mesazhin në formën e duhur tek shikuesit, siç do të thonë sinqerisht komplimente edhe për ju për këtë bisedë në studio, sepse ne u ndiem mirë, si më thonë, edhe në kuadrin edhe atyre pyetjeve, por na u dha mundësia që edhe ne të themi atë çfarë duam për interesat e maturantëve në këtë fazë të rëndësishme, që maturantët janë në fazën të zgjedhin ku të shkojnë. Absolutisht. Dhe ne po ju japim këtë mundësi që ato, një nga ato opsionet e zgjedhjeve jemi edhe ne. Hajdeni, aplikoni, hajdeni vetë fizikisht, shikoni dhe nuk do zgënjeheni, sepse kemi një eksperiencë 15 vjeçare, një institucion ndarësimit lart që është vitin tjetër ka 100 vjetor. Unë ju falenderoj, por përpara se ta mbyll, duhet të bëj edhe një kujtesë, ashtu siç e përmendi edhe profesor Uleta, të cilin tha, mjafton një kërkim, ndoshta për të shmangur shpreshjes, sidomos ne që ndërmjet gjatë gjithë kohës në internet dhe ku ka më mirë që të kërkohen për degën dhe profesionin tonë të ardhmes në webin zyrtar, kolegji Qiriazi, ku gjen gjitha degët, krimin, historikun, laboratorët, të cilët janë shumë të rëndësishëm dhe praktikat profesionale. Përpara se ta mbyll, uroj që sezoni, i cili do vi së shpejti, të jetë krejt i lirë, mos përballi me këtë situata ku studentët kanë mundësinë që gjëja më e rëndësishme për një student dhe për një nxënës është që pikërisht mësimin ta zhvilloj aty ku duhet, duroj që çdo gjë të jetë në rregull dhe mbi të gjitha të rinjt na bëjnë krenar dhe të shkëlqejnë në tregun e punës. Suksese në pafundësi gjithë kolegjet dhe konkretisht stafit akademik. Faleminderit. Me këtë diskutim të jashtëzakonshëm, por mbi të gjitha të vlefshëm për të gjithë të rinjtë të cilët na ndjekin në këtë moment, por jo vetëm një mundësi e shkëlqyer punësimi, duke pasur parasysh tregun shpeshherë të vështirë që kemi në Shqipëri, kemi mbyllur edhe puntatat e Start Trend dhe konkretisht të emisioneve. Unë jam falënderuese sidomos ndaj shikuesve besnik të Star Plus dhe Start Trend dhe konkretisht për të gjithë ata të cilët në rrjetet sociale na dërgojnë mesazhe pafund falënderues, por duke na qenë edhe sugjerues ndaj temave të ndryshme. Faleminderit që keni qëndruar në shoqërinë në Star Trend, duke ju uruar t'ja kaloni sa më bukur, uroj që shtatori i cili do vi së shpejti të jetë një sezon i suksesshëm, por mbi të gjitha të jemi të lirë dhe të shijojmë çdo moment të jetës sonë. Miru pafshim.